Le të hapim fjalën e Zotit sot tek letra e apostullit Paul drejtuar Kishës në Filipi, pra Filipianëve kapitulli 1. Pra ju ftoj të hapim Biblën tek Filipianëve kapitulli 1. Ne jemi të sëri e verës, në fakt që ne kemi quajtur Jezusi gëzimi ynë. Mirë, do doja të drejtoja juve disa pyetje personalisht. Çfarë mendoni ju se do t'ju jap juve gëzim? Për çfarë besoni ju këtë mëngjes? Pra edhe njerë, po ju pyes këtë mëngjes, a jeni ju të gëzuar? Ne si njerëz në fakt të rënë, në natyrën tonë njerëzore të rënë, ne mendojmë se e dim se çfarë në fakt neve na bën të lumtur, çfarë na bën të gëzuar, çfarë na kënaq. Ne mendojmë që ajo që vërtet do të na gëzojë, do na kënaq, është rehatia, mundësisht mos bëjmë asnjë lloj gjëje, qetësia, qefi, shëtitjet, paraja, pushteti, fama, seksi, jeta sa më kështu sa më shumë mbushur me shumë gjëra bukura, si që quajmë ne, gjërat të na shkojnë mirë, një martesë dhe një familje e mirë, të kemi shëndet, plotësimi i dëshirave tona. Pra kjo është mënyra se si ne në fakt mendojmë që kjo është çfarë do na bëjë neve të gëzuar. Në fakt, disa për jush mund të mendojnë këtë mëngjes që arsye pse ju në fakt nuk jeni gëzuar këtë mëngjes është sepse ju mungon një nga këto gjëra apo në një nga gjërat që unë kam harruar të përmend. Tani, ne megjithse e dim këtë gjë, edhe megjithse unë përsëri po e them, unë kam frikë se disa për jush akoma po më shikoni me mosbesim. Ma come on, si thonë amerikanët, s'është e vërtet. Pra ne megjithse e dim se asnjë nga këto gjëra nuk do të na bëjnë neve të lumtur, ne përsëri rendim mbas këtyre gjërave. Në fakt, në fund fare njerëzit mbasi i kanë arritur këto gjëra, thonë një lloj si Solomoni, kotësi e kotësive. Pastaj të tjerë kur arrin këto gjëra ose nuk i marrin këto gjëra, në fund fare vrasin edhe veten. Pra nëse ne do të na kënaqnin këto gjëra, mendoni pak për njerëzit e Hollywoodit. Njerëzit e Hollywoodit duhet ishin njerëzit më të gëzuar, por në fakt po ti takosh ata, janë njerëzit më të pat lumtur në botë, edhe mundësisht pjesa më e madhe e tyre, mos thuash secili prej tyre, janë të gjithë në një qendër rehabilitimi. Jo nga një, mundësisht mund të jenë në disa. Pakënaqësia nuk është në fakt diçka e re. Thuhet sipas historianit Plutark, nëse unë e citoj drejt, Aleksandri i Madh i Maqedonisë pasi kishte pushtuar gjithë botën, pra nuk kishte më çfarë të pushtonte, e dini çfarë tha? U zhgënjye në mënyrë totale, u dëshpërua dhe ai tha: "Nuk ka më botë tha për të pushtuar." Nuk edhe qau. Domethënë në çadrën e tij vajtonte sepse nuk kishte më botë për të pushtuar. Domethënë mbasi kishte arritur gjithë botën, nuk ishte i lumtur. Nuk ishte i gëzuar. Gjithë bota ishte nën këmbën e tij, me fjalë tjera. Kur njerëzit arrin atë që kanë qenë duke kërkuar, thonë, kjo është e gjitha? A mund të gjejmë gëzim? Po, në të vërtetë përgjigjja është po. Por nuk gjendet atje ku ne mendojmë se gjendet. Apo atje ku mund të jemi ne duke kërkuar. Në fakt, një besimtar i shekullit të tretë, Cipriani, i shkroi mikut të tij Donatusit kështu. Dëgjoni pak se çfarë i shkruan. Donatus: Kjo botë duket një botë e gëzuar kur shikoj nga ky kopsht i bukur nën hijen e këtyre vreshtave. Por nëse ngjitem në një mal të lartë dhe shikoj tokat e gjëra, ti e di shumë mirë se çfarë do të shikoja. Do të shikoja hajdut në për rrugë, pirat në përdete, në amfiteatro, burra që vriten për të kënaqur turmat që duar trokasin, në gjithë çatit shikoj mjerim edhe egoizëm. Është një botë vërtet e keqe, Donatus, një botë me të vërtet tepër e keqe. Megjithatë, në mes të saj kam gjetur njerëz të qetë dhe të shenjtë.
Ata kanë gjetur një gëzim që është 1000 herë më e madhe se sa çdo kënaqësi e kësaj jete mëkatare. Ata përshmohen dhe përndiqen, por nuk duan t'ia dinë. Këta njerëz donatus janë të krishterët. Dhe unë jam një prej tyre. Dhe unë jam, në fakt, një prej tyre. Gjithashtu. A jeni ju një prej tyre këtë mëngjes? Si shtash këtë verë ne po studiojmë pikërisht letrën e apostullit Paul që drejtuar Filipianëve, që ne kemi quajtur letra e gëzimit, edhe tema e gjithsërisë është Jezusi është me të vërtetë gëzimi ynë. Konsideroni pra apostullin Paul. Apostulli Paul ishte në burg, e lidhur me zinxhir, me një ushtar romak. Megjithatë, ai ishte njeriu më i gëzuar në Rom. Njeriu më i gëzuar në Rom. Në Krishtin me të vërtet ka gëzim. Jezusi me të vërtet është gëzimi ynë. Dhe tema në fakt që ne kemi parë tashmë, që kemi zbuluar herën e kaluar, është tema kryesore e Filipianëve, duke vënë vazhdimisht Jezusin në qendër të jetëve tona. Ne do të përjetojmë gjithmonë gëzimin e tij në çdo rrethan ose pavarësisht nga rrethana. Pra, mesazhi kryesor i letrës e Filipianëve është ky. Gëzimi nuk varet nga rrethanat. Gëzimi është vetëm në Zotin. Jezusi është në fakt gëzimi ynë. Ndërsa ne jetojmë me Jezusin në qendër të jetës tonë, në kapitullin 1, siç do ta shikojmë, ndërkohë që ndjekim shembullin e tij në kapitullin 2, na zbulohet, pastaj ndërkohë në kapitullin 3 na zbulohet që pasioni ynë vetëm është të njohim Krishtin, dhe pastaj në kapitullin 4 që Jezusi është mjaftueshmëria jonë, që Jezusi është i mjaftueshëm për të na bërë neve të gëzuar dhe të kënaqur. I gjithë toni i letrës në fakt është gëzimi. Megjithëse letra përmban mesazhe të ndryshme për filipianët, por në thelb mesazhi kryesor i saj është gëzimi. Në fakt vargu kyç, fjala kyçe është gëzimi dhe është përmendur 13 herë, gëzohuni, dhe pastaj vargu kyç është Filipianëve 1:21, sepse për mua të jetuarit është Krishti. Pra gëzimi gjendet edhe një herë, ju lutem vëllezër motra më dëgjoni, gëzimi gjendet vetëm në Jezu Krishtin. Dhe jo në një jetë pa të lashë dhe jo në një jetë pa probleme, as në një jetë mbushur me sa më shumë gjëra materiale. Ju lutem, dëgjojeni me vëmendje fjalën e Perëndisë me besim. Gëzimi i vërtet është Jezu Krishti, edhe është në Jezu Krishtin. Një autor thot, sekreti i gëzimit është i mbash gjërat në këtë radhë. Jezusi, radhë parë, të tjerët dhe pastaj veten tënde. Tani ndërkohë që ne do ta studiojmë së bashku këtë letër, ne shohim që Pali në gjithçka në jetën e tij e vërtit rreth Jezu Krishtit. Edhe nuk është i përkupuar as për veten e tij, as problemet e tij, por është i përkupuar të jap lavdi Krishtit në çdo gjë dhe është i përkupuar për besimtarët në Filipi. Gëzimi pra edhe një herë. Ju lutem të dëgjoni, domethënë gëzimi nuk është të jesh i përkupuar për veten tënde. As përkupimi për të arritur gjërat e tua, por përkupimi i vërtetë është për të tjerët dhe që ke në qendër të tjerët për të shërbyer të tjerëve në emër të Krishtit. Pali nuk pretendon që ai nuk ka nevoja, Pali nuk pretendon që është pa gjëra që ai nuk po kalon, por zemra e tij, mendja e tij është e përkupuar me një gjë të vetme, në gjithçka të lavdërohet Jezu Krishti, që në gjithçka ai të mos shahet dhe është në qendër të jetës tij e mira të tjerëve. Ai jeton sipas asaj që ai thot te Filipianëve 2:3, konsideroni të tjerët më të rëndësishëm se vetja. Pra gëzimi vjen jo duke konsideruar veten si më të rëndësishmin, por gëzimi vjen duke konsideruar të tjerët më të rëndësishëm se vetja. Pra duke vënë të tjerët në vend të parë. Tani për shkak se ky është modeli i jetës së Palit, edhe një herë, ky është mënyra se si jetoi Pali. Ai ishte edhe një herë njeriu më i lumtur, më i gëzuar në Rom, megjithëse ishte i burgosur, megjithëse thashë ishte lidhur me një zinxhir, me një ushtar romak. Nuk ka gëzim edhe një herë. Pa pasur Jezusin në qendër, pa pasur misionin e tij, ungjillin e tij, pa pasur në qendër popullin e tij, të shërbesh popullit të tij, pra nuk ka gëzim. Pa një marrëdhënie të vërtetë me Krishtin dhe pa një marrëdhënie të vërtetë me njëri-tjetrin. Kështu që ne do ta shikojmë këtë letër me këto gjëra në mendje.
Ne kemi parë herën e kaluar në fakt vargje 1 deri në 2, kemi parë që Pali prezanton veten e tij, mënyrën se si prezanton veten e tij dhe njëkohësisht mënyrën se si adresohet Filipianëve dhe kemi parë që edhe në këtë ne mësojmë se si gëzimi i vërtet është mënyrën se si ne shikojmë vetveten përpara Perëndisë dhe përpara të tjerëve. Sot do të shikojmë Filipianëve kapitulli 1 vargje 3 deri në 8, kështu që ftoj të lexojmë vargje 3 deri në 8. Pra Filipianëve kapitulli 1 vargje 3 deri në 8. Le të lexojmë ato. E falenderoj Perëndin tim sa herë që ju kujtoj, duke u lutur gjithmonë me gëzim për ju të gjithë në çdo lutje që bëj për pjesëmarrjen tuaj në Ungjil, që nga dita e parë e deri tani. Duke qenë bindur për këtë, sa ai që nisi një vepër të mirë në ju, do ta përfundojë deri në ditën e Jezu Krishtit. Sikurse është e drejtë që unë të mendoj këtë për ju të gjithë, sepse ju kam në zemër. Sepse ju, si në vargonjtë e mi, ashtu dhe në mbrojtje dhe në vërtetimin e Ungjillit, jeni të gjithë bashkëpjesëtarë të hirit me mua. Sepse Perëndia është dëshmitari im se kam shumë mall për ju të gjithë, me dashuri të thellë në Jezu Krishtin. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne këtë mëngjes. Ju ftoj në fakt, le të lutemi gjithë së bashku që Zoti na flas përmes fjalës së tij. Le të lutemi. O Atit dashur, lutemi këtë mëngjes edhe një herë që ti na flasësh përmes fjalës tënde. Lutem o Zot që ti do shfaqesh përmes fjalës tënde. E vërteta e fjalës tënde do të na zbulojë neve kush je ti Perëndi. Çfarë ti ke bërë? Në mënyrë të gjallë, në mënyrë të freskët, ne do të shikojmë ty Perëndi. Lutem o Zot që ndihmosh gjithë secilin mund të jenë të lodhur, mund të jenë fokusuar diku tjetër, diçka tjetër që ata mendojnë që është më e rëndësishme, por nuk ka më të rëndësishme se sa kjo Perëndi që të shohim ty përmes fjalës tënde. Na zbulo veten tënde, na fol përmes saj, na ndrysho, na transformo për lavdinë tënde. Dhe e kërkojmë këtë gjë në emrin e Krishtit. Amen. Në fakt, po të shikoj, nuk e di sa e kapët ju nga leximi i shpejt që ne po e bënim së bashku, por në këtë vargje ne shikojmë atë marrëdhënien e gjallë që apostulli Paul ka me Krishtin dhe me besimtarët në Filipi. Pra shikoni me sa përzemërsi që ai shkruan për këta besimtarë. Edhe në fakt shikojmë ajo dashuri që ai ka për Krishtin dhe dashurinë që ka në marrëdhënie të vërtetë me këta besimtarë prodhon këtë gëzim të paparë që ka apostulli Paul. Edhe një herë, ju lutem, ju tërheq vëmendje, gëzimi i vërtet vjen nga dashuria. Fruti i frymës është dashuria dhe pastaj vjen gëzimi. Aty ku nuk ka dashuri, nuk ka gëzim. Dhe pikërisht ne shikojmë këtë dashuri që Pali ka në qendër Krishtin dhe dashuri për të tjerët dhe ai ka gëzimin më të papar. Njeriu më i gëzuar në Rom. Base mund jetë këtë qenë dhe njeriu më i gëzuar në histori pas Krishtit. Base. Megjithëse në këto vargje gëzimi nuk përmendet në gjitha vargjet, përmendet në vargun 4, por gjithë toni i vargjeve në fakt është gëzimi. Ideja është që fjala me gëzimi përshkron të gjitha këto vargje. Edhe apostulli Paul në fakt është shumë falënderues, ka një gëzim falënderues për këta besimtarë, për atë gëzim që ata i sjellën përpara Perëndisë. Pra gëzimi, ai e shkruan në fakt diku, thotë ju jeni gëzimi im. Në fakt, me lejo t'ju tërheq vëmendjen këtë mëngjes. Ne do të kemi gëzim e di kur? Kur gëzimi ynë është të gëzojmë tjerët. Për këtë jetoi Krishti. Krishti shkoi deri në kryq. Duroi thot kryqin, e përçmoi kryqin për gëzimin e madh që ai do të merrte, për shpëtimin e miliona njerëzve që do të njihnin Perëndinë dhe të lavdëronin Perëndinë. Edhe unë ju ftoj këtë mëngjes. Gëzimi i vërtet është të bëjmë të gëzuar të tjerët. Atë të përjetojmë gëzimin e vërtet të Jezu Krishtit. Ky është gëzimi që përjeton apostulli Paul. Dhe ne e kam titulluar mesazhin e sot Gjetja e gëzimit në Krishtin dhe Kishën e tij. Edhe me lejon të ju tërheq edhe një herë vëllezër, jam shumë i bindur disa për jush akoma më shikonin me mosbesim. Disa për jush prap thoni, ama sa agenci këtë ka për të thënë. Ja do punë agenci ta thot. Siç kam unë punën që merrem unë me këtë punë, edhe agenci duhet ta thot këtë gjë dhe këto gjëra janë të vërteta. Këto rrezik as agenci nuk i beson vet.
Ky është mosbesimi që ju afroni te fjala e Perëndisë. Ju ftoj të vini me besim tek fjala e Perëndisë. Kjo është çfarë thot fjala e Perëndisë. Edhe me lejon ju them që nuk do të gjeni gëzim askund tjetër veçse në Krishtin dhe në Kishën e tij. Në dashurinë për Krishtin dhe Kishën e tij, në misionin e Kishës. Në një marrëdhënie të vërtetë me Krishtin dhe në një marrëdhënie të vërtetë me Kishën. Në një dashuri të vërtetë për Krishtin dhe një dashuri të vërtetë për njëri-tjetrin. Ky është gëzimi i vërtetë. Ju mund të kërkoni, edhe jam i bindur që në një moment caktuar do ta zbuloni, por unë përpiqem t'ju ndihmoj që mos ta zbuloni vonë, që të gëzoheni sa më shpejt. Zoti është duke punuar në jetën tuaj. Por unë dua që të gëzoheni sa më shpejt. Ta gjeni gëzimin sa më shpejt. Një ditë do ta gjeni, por unë dua që ta përjetoni gëzimin sa më shpejt. Prandaj ftoj vëllezër e motra, nuk ma do puna mua këtë mëngjes të predikoj këtë mesazh. Dëshira ime, gëzimi im këtë mëngjes që ju të gjeni gëzimin e vërtet. Të njihni me të vërtet Krishtin, të keni një marrëdhënie të vërtet me Krishtin dhe me Kishën e tij. Prandaj ju ftoj tek mesazhi i sot këtë mëngjes. Duke pasur parasysh dashurinë e madhe të vazhdueshme të pamerituar të Perëndisë. Pra ndërkohë që ne jemi fokusuar në atë dashuri aq të madhe të pamerituar të Perëndisë, të Atit dhe Zotit tonë Jezu Krisht në jetën tonë, Fryma e Shenjtë do të prodhojë në ne gjithmonë gëzim falënderues ndaj Perëndisë tonë për gjithë besimtarët, për pjesëmarrjen në përparimin e Ungjillit, për veprën e Perëndisë në jetën e tyre dhe dashurinë për njëri-tjetrin. Edhe ju ftoj në fakt që të së bashku do të shikojmë 4 elemente kryesore të gëzimit që gjejmë në Krishtin dhe në marrëdhënie me njëri-tjetrin. Dhe nuk do të zbuloj gjitha, por le të zbulojmë të parën. Pra le të shikojmë pra elementin e parë të gëzimit. Le të njohim pra gëzimin falënderues të lutjes për gjithë besimtarët pavarësisht nga situata. Pra me pak fjalë. Këtë mëngjes, me pak fjalë, gëzimi i vërtet është duke u lutur për tjerët. Ne e duam njëri-tjetrin kur lutemi për njëri-tjetrin. Ne e duam Krishtin kur lutemi për njëri-tjetrin. Ne e duam njëri-tjetrin kur lutemi për njëri-tjetrin dhe kur ne lutemi për njëri-tjetrin, gjithçka ndryshon. Ne njohim gëzimin e Krishtit. Dhe shikoni apostulli Paul çfarë thotë. E falenderoj thot Perëndin tim, thot çdo herë që ju kujtoj, duke lutur gjithmonë me gëzim për ju të gjithë në çdo lutje thot që bëj. Pra vini re apostulli Paul që thot, ai është aq falënderues Perëndisë dhe mendja e tij është e mbushur me çfarë? Me kujtimet e mrekullueshme të Filipianëve. Ai kujton se si ata erdhën të njohin Krishtin. Se çfarë bëri Perëndia në jetën e tyre. Dhe kjo i çon apostulin Paul të jetë mbushur me gëzim, megjithëse është në burg. Në lutje pra ne mund të flasim me Perëndin kudo. Në lutje ne mund të flasim me Perëndin për njerëzit e familjes tonë, mund të flasim për njerëzit me të cilët ne punojmë, në vend që të ankohemi për njerëzit për të cilët ne punojmë, të lutemi për ta, në vend që të ankohemi për këtë vend, për këta drejtues, të lutemi për ta, për komshit, pra të lutemi për të parë që Krishti të përlevdohet në jetën e tyre. Dhe për këtë gjë lutej apostulli Paul. Pra kur ne kemi në qendër të jetës tonë Krishtin, Pauli kishte në qendër të jetës Krishtit. Kur ne kemi Krishtin në qendrën e jetës tonë, ne lutemi për tjerët. Pra ju lutem, dëgjoni pak më mendje edhe një herë. Ata që kanë Krishtin në qendër të jetës tyre, luten për tjerët. Pauli kishte në qendër të jetës tij, për mua të jetuarit të është Krishti dhe vdekja është fitim. Dhe Pauli lutej që Krishti të përlevdohej në jetën e Kishës në Filipi dhe gjithë kishave të tjera. Dhe në fakt, apostulli Paul e jeton madje atë çfarë ai predikon. Te para Thesalonikasve ju keni edhe në buletinin tuaj përpara, te para Thesalonikasve keni atë vargun përpara në të cituar në faqen e parë të buletinit. Te vargu 16 deri 18, Pauli shkruan Kishën në Thesalonik, por te Filipianëve ne shikojmë që ai jeton sipas asaj çfarë ka shkruar Thesalonikasve. Thotë jeni gjithmonë të gëzuar. Si e shikojmë apostullin Paul te Filipianët? Është në burg, megjithatë është i gëzuar. Jeni gjithmonë të gëzuar, thotë, pavarësisht nga rrethanat, sepse gëzimi nuk varet nga rrethanat. Edhe thotë lutuni pa pushim për çdo gjë, thot falenderoni sepse i tillë është vullneti i Perëndisë në Krishtin Jezus për ju. Vëllezër,
me dëgjoni pak më ndaj këtë mëngjes. Vullneti i Perëndisë këtë mëngjes për secilin prej nesh është ky që çfarëdo që duke ndodhur në jetën tuaj, ju duhet falenderoni Perëndin. A e keni falendëruar Perëndin ju për problemet që ju keni, për vështirësitë që ju keni, për gjërat që ju po hasni? Sepse të gjitha vështirësitë, të gjitha problemet kanë një qëllim kryesor. Që ju të adhuroni Zotin. Të njihni Zotin në mes të tyre. Edhe apostulli Paul këtë po thotë. Vullneti i Perëndisë është që jepni falënderim, thotë, për çdo gjë. Çdo gjë do thotë çdo gjë. Dhe të shikojmë tani në fakt 3 aspekte të gëzimit të tij falëndërues në lutje. Së pari shikojmë mirënjohje pavarësisht nga konflikti. Apostulli Paul shikoni çfarë thotë. E falenderoj Perëndin tim, thotë, çdo herë që ju kujtoj. Pra çdo herë Pali që kujtonte, falenderonte Perëndin për Filipianët, megjithse kisha nuk ishte e përsosur. Pali ishte mirënjohës për të gjithë besimtarët. Por shikoni, thotë, por shikoni me vend vargun 4, vargun 7 dhe vargun 8, e gjejmë të përsëritur shprehjen ju të gjithë. Në vargun 4 thotë, për ju të gjithë, në vargun 7 për ju të gjithë, në vargun 8 për ju të gjithë. Pra, ai lutet për të gjithë, pa dallim dhe pa përjashtim. Në kapitullin 4, ne shikojmë që disa në kish kanë nevojë madje për qortim pastorial. Domethënë që Pali në fakt shkruan te kapitulli 4 duke u folur për ndarjen që po kalon kisha, por përsëri Pali është mirënjohës. Konflikti edhe një herë, konflikti, problemet nuk janë arsye për të qenë mos mirënjohës dhe falëndërues Perëndisë. A jemi falëndërues ne Perëndisë në lutje për të tjerët? Pra, a jeni ju falëndërues Perëndisë për të tjerët? A jeni falëndërues ju për një njeri që ju shkakton ju probleme? Perëndia është në kontroll, sepse problemet kanë një qëllim, që ju shenjtërojnë juve. Një autor, një komentator shkruan në një komentar Kent shkaren si shqiptohet, po ai thotë kështu, Pali rrallë falenderonte Perëndin për gjëra materiale. Pali e falenderonte Perëndin për çfarë? Për njerëzit. Të cilët pavarësisht nga shqetësimi që mund t'i kenë shkaktuar, ai përsëri është i gëzuar dhe përsëri është falënderues. Lezër, me djoni pak mëndje. Problemet që ju keni këtë mëngjes nuk është arsyeja pse ju nuk keni gëzim këtë mëngjes. Problemet gjërat që ju mungojnë në jetën tuaj sot nuk është arsyeja pse ju nuk jeni kënaqur këtë mëngjes. Problemi është që nuk keni një marrëdhënie të vërtetë me Krishtin, një marrëdhënie reale. Edhe me Kishën e tij. Atje ku nuk ka dashuri, nuk ka gëzim. Edhe Pali ishte falëndërues për Kishën e Korint, që shkaktoi madje është kisha që shkaktoi më shumë probleme. Ishte kisha në fakt që imagjinoni kisha e Korintasit, ishte kisha që ai e kishte ndetur atje 3 vjet, ishte kisha që kishte shpenzuar aq shumë për ta, ishte pastori i tyre, edhe kur ai shkoi të vizitonte dhe të qortonte, e përzun nga kisha. Megjithatë është falëndërues për ta. Kur do ishim ne, nëse juve do t'i kishim përzën nga shtëpia, a do t'ishit ju falëndërues? Një fushë që unë fakt nevojë të rritem personalisht është që të jem më pak të fokusuar tek gjërat që nuk shkojnë mirë, tek gabimet. Unë kam nevojë fakt të rritem më shumë të qenurit mirënjohës, pavarësisht të vështirësive. Nganjëherë kapësh në mes të vështirësive dhe mundohesh të zgjidhesh, janë zakonisht i orientuar të shikoj të rriten njerëzit ndryshojnë, por në mes të tyre unë nuk do të humbas që Perëndia është duke vepruar në jetën e njerëzve. Unë jam mirënjohës në fakt çfarë është duke bërë Zoti në jetën tuaj. Dhe motre, jam shumë mirënjohës për secilin prej jush dhe dua të jem akoma mirënjohës për ju këtë mëngjes përpara Perëndisë. Jam mirënjohës që ju jeni kisha që Zoti më ka dhënë mua t'ju shërbej. Jam mirënjohës që për secilin prej jush që ka mundësinë t'ju shërbej juve. Dhe dua të jem më shumë mirënjohës. Dua të rritem më shumë në këtë fushë, mirënjohës përpara Tij dhe mirënjohës përpara juve. Mund të kem qenë shpeshherë me ton më
ashpër ndaj jush dhe dëshira ime është që kisha të rritet, por nuk mund të nxis atë çfarë Perëndia nuk është duke bërë. Edhe unë duhet të falënderues ku është gjithë secili dhe jam mirënjohës ku është gjithë secili. Dhe jam bindur që Zoti do t'ju rrisë juve. Në doni ju apo nuk doni ju, nëse jeni i Krishtit, Zoti do t'ju rrisë juve. Nuk keni rrugë tjetër. Edhe nuk jam unë ai që mbaj peshën, por është Krishti. Por a lejojmë neve që konfliktet pengojnë gëzimin ton? Sigurisht që apostulli Paul nuk tha punë e madhe që në Korint ka konflikt, tha punë e madhe që Filipianët po kalojnë konflikte. Ai sigurisht që e ngre çështjen e konfliktit në letër, sigurisht që ngren problemet, por ai edhe një herë është përsëri në gjendje të gëzoj në Zotin pavarësisht se çfarë po ndodh. Pse? Sepse gëzimi nuk varet se çfarë thon njerëzit ndaj meje. Gëzimi nuk varet se çfarë mendojnë njerëzit për mua, thot Pali. Pali thot nuk ka rëndësi se çfarë më bëjnë mua njerëzit. Palin njerëzit arrahen, e lanë për të vdekur. Megjithatë u kthye prapë atje, predikonte ungjillin atyre. Gëzimi im, tha, është Jezu Krishti. Nuk ka asgjë që më kthen mbrapsht, mua tha. Pra edhe një herë, gëzimi është më shumë se sa. Pra edhe një herë të kemi rrethana të rehatshme. Ne mendojmë këtë mëngjes që unë do të jemi gëzuar kur të kem rrethana të rehatshme, kur gjërat më shkojnë mirë, kur të kem ato gjëra që unë dua. E keni krejtë se është gabim, s'është e vërtetë. Gëzimi vjen nga Krishti. Gëzimi është Krishti. Jezusi është gëzimi jonë. Nëse jeni duke kërkuar gëzimin diku tjetër, nuk do ta gjeni. Arsye pse ju nuk po e gjeni është sepse po kërkoni vendin e gabuar. Gëzimin. Edhe këtë mëngjes. Pra, gëzimi nuk është të jesh rehat dhe gjërat të shkojnë mirë edhe të jesh një jetë pa probleme dhe një jetë pa konflikte. Lexoni librin e Habakukut. Thotë sikur të përcas luftë, thotë unë do të jemi gëzuar në ty. Ne duhet të shkojmë te ungjilli për gëzim. Kur ka qenë herë e fundit që ne kemi falënderuar Perëndin për gjërat që ne po kalojmë, për vështirësitë që ne po kalojmë? A jemi falëndërues vetëm kur gjërat na shkojnë mirë? Do ishim falëndërues që fitonim llotarinë për shembull. Nuk e dini se duhet jeni falëndërues në fund të ditës. Por nëse ne mendojmë që i meritojmë gjërat, nëse ne meritojmë që meritojmë këtë gjë që jeta jonë të mos shkojë kështu, nëse ne mendojmë që meritojmë gjëra të tjera, nuk meritojmë këto gjëra që ne po na ndodhin, ne në fakt nuk po ecim me hirin e Zotit. Bibla thotë që ne nuk meritojmë asgjë përveç ndëshkimit të Tij. Çdo gjë që ne marrim çdo ditë është hiri i Tij, favori i Tij, për shkak të Krishtit dhe me anë të Krishtit. Zoti na ndihmoft edhe një herë ta kuptojmë që ne jetojmë çdo ditë. Çdo ditë është një favor që na bën neve ai çdo ditë, për shkak se ai është i hirshëm. Edhe nuk e di sa për ju e mendoni hirin në këtë mënyrë. Ne hirin e mendojmë që Perëndia s'ka punë tjetër, vetëm ta tregoj hir. Por ne kemi vrarë birin e Perëndisë në kryq. Edhe imagjinoni një sekond hirin. Imagjinoni se ju punoni në një vend pune. Edhe ju nuk punoni gjithë muajin, edhe pronari ju thot, megjithëse s'ke punuar gjithë javën, më ke prishur edhe shumë gjëra këtu në punë, unë po të ta jap rrogën 1-1. Çfarë quhet ky? Ky quhet favor, ky quhet hir. Por nuk është hir, pra ky nuk është hiri që tregon Perëndia ndaj nesh. Imagjinoni që ju jo vetëm që nuk shkonin punë, por shkonin punë për të bërë sherr. Edhe i vini zjarri ndërtesës, sepse mendoni që prap ai nuk është i mirë me juve. Por në ndërtesë qelloi që ishte biri i pronarit. Edhe pronari prap thot, ti shkatrove ndërtesën time, më vrave dhe djalin, dhe unë po ta paguaj pagën, 1-1. Ky është favor. Dhe ky është favori me të cilin na trajton neve Perëndia çdo ditë. Ne, për shkak të mëkatit ton, Jezu Krishti ka vdekur në kryq për neve. Ne kemi kryqëzuar birin e Perëndisë. Ne nuk çdo gjë, çdo ditë, çdo sekond, çdo gjë që ne marrim frymë është prej hirit dhe prej mëshirës së Tij. Kështu që një shenjë dalluese që ne po rritemi gjithmonë më shumë është që ne jemi mirënjohës ndaj Zotit. A jemi ne një person që lutemi për të tjerët? A lutemi ne për personin që neve ankohemi her pas here të tjerëve? Apo
qahemi vetes tonë. Kur ne shikojmë një problem në kishë, për shembull, apo jashtë kishës, çfarë bëjmë? A lutemi? Apo qahemi të tjerëve? Mos mirënjohja është ajo që na bën neve të jetojmë jetë të tillë. Mirënjohja në fakt e palit shifet qartë në lutin që ai drejton për Filipianët. Shumë probleme në kishë në fakt do të zgjidheshin nëse ne do të luteshim më shumë. Nëse do të luteshim më shumë për njëri-tjetrin, do të luteshim më shumë për drejtuesit. Se sa të ankoheshim. Le të mësojmë pra nga apostulli Paul, të lutemi me gëzim falënderues dhe me lutje besnike për njëri-tjetrin. Pra ju ftoj vëllezër motra, merrni atë bazën e dhënave që ne do ta japim, freskojmë javën tjetër, por merrni një flet çdo javë, çdo ditë luteni për njëri-tjetrin. Le të lutemi për njëri-tjetrin. Në mes të problemeve, le të fokusohemi të lutemi për të tjerët me falënderim dhe me mirënjohje. Pastaj, ne shikojmë kujtimet mrekullueshme pavarësisht nga vështirësitë. Pra, Pali ishte i gëzuar, edhe një herë, megjithse kishte konflikt dhe kishte probleme në kishë. Por, kujtimet e tij të mrekullueshme pavarësisht nga vështirësitë. Apostulli Paul kujtonte në lutje edhe ata gjithashtu kujdeseshin për apostulin Paul, por çfarë kujtonte Pali? Pali kujtonte Filipianët që si u shpëtuan dhe ai mbushej me gëzim se çfarë kishte bërë dhe po bënte dhe do të bënte Perëndia në jetën e tyre. Megjithse Pali kur për shpëtimin e tyre rrezikoi jetën e tij, u rra, u tall, u fut në burg për predikimin e ungjillit të këtyre, por ai shikonte çdo gjë me syrin e ungjillit. Për Palin nuk kishte rëndësi se çfarë ndodhte për Palin. E di çfarë ishte rëndësishme për Palin? A predikohet ungjilli? A lavdërohet Krishti? Pra, vetmja gjë që mund ta prekshe Palin është po t'i prekshe Krishtin. Po të prekshe Palin nuk kishte asnjë lloj problem për Palin. Vetëm kur shahej Krishti kishte prekur Palin. Pali kishte në qendër të jetës ti Krishtin. Krishti ishte dielli i Palit. Ai falenderonte Perëndin pra për Filipianët. Ne nuk duhet lejojmë edhe një herë vëllezër motra pengesa dhe vështirësitë na vjedhin gëzimin, sepse gjërat që ne po kalojmë, vështirësitë që ne po hasim, nuk duhet na vjedhin gëzimin ton, sepse edhe një herë vështirësitë që po ndodhin në jetën tonë janë për të mirën tonë. Problemet që ne po hasim janë për shenjtërimin tonë dhe për përparimin e ungjillit. Si mendoni, Pali u rra, u fut në burg, por çfarë solli në fakt? Rrahja në burg edhe problemet që hasi Pali. U shpëtua rojtari i burgut. Perëndia shkundi atë burgun dhe u kputën zinxhirët. Pra ne edhe një herë duhet të kemi parasysh që Jezusi ka zgjidhur problemin tonë më të madh. Problemi ynë më i madh i hequr që është mëkati, ndarja jonë me Perëndin. Pra le të kujtojmë në mes të gjitha gjërave që ne nuk jemi më në ndënimin e Perëndisë, por jemi në favorin e Tij. Ai po bashkëvepron të gjitha gjërat për shëndërimin tonë dhe për lavdinë e Tij. Pra le të reflektojmë çfarë Perëndia tashmë ka bërë në jetën tonë. Kur ishte herë e fundit që ne bëmë një listë të gjitha gjërave që ka bërë, po bën dhe do të bëj Perëndia në jetën tonë, që ta falenderojmë Perëndin. Falënderimi sjell gëzim. Kur ishte herë e fundit që ne falenderuam Zotin për bashkëshortën tonë, apo për bashkëshortin tonë? Pra, ndërsa mendojmë për njerëzit që Zoti ka përdorur në jetën tonë, ai na mbush neve me gëzim. Mendoni për gjithçka që Zoti ka bërë dhe po bën, edhe falenderojeni, bekojeni Zotin për ato gjëra që ai po bën dhe ai është në kontroll të situatës. Pra, falenderimi edhe një herë vëllezër motra prodhon gëzim. Dhe fundit, pra jemi te pika e parë, gëzim pavarësisht nga burgosja. Mbani mend që apostulli Paul ishte në burg, megjithse ishte i lidhur, ai prapë ishte mbushur me gëzim. Ku ju po e kërkoni gëzimin këtë mëngjes? A na sfidon neve kjo gjë këtë mëngjes? A mendojmë neve se kemi nevojë për diçka tjetër në vend të Jezusit për ta gëzuar? A varet gëzimi ynë nga sjellja e fëmijëve tanë? Pra, nuk jam i gëzuar këtë mëngjes sepse fëmijët e mi nuk sillen ashtu siç dua unë. Unë nuk kam një punë të mirë, kështu që nuk marr lek sa duhet, kështu që unë nuk jam i gëzuar këtë mëngjes. Unë dua një shtëpi më të mirë, diçka tjetër. Problemi ynë real është që ne nuk njohim Perëndin. Ne nuk jemi të gëzuar këtë mëngjes.
nuk kemi një marrëdhënie të vërtetë me Krishtin. Asgjë tjetër nuk mund na jap gëzim neve me të vërtetë, por thjesht vëllezër motra, nëse ne akoma besojmë që këto gjëra që ju mendoni që nuk i keni, që nuk ju shkojnë mirë, është thjesht që ju këtë mëngjes po gënjeni veten tuaj. Thjesht keni mashtruar veten tuaj, sepse fjala e Perëndisë thotë që gëzimi ynë i vërtet është Zoti, është Jezu Krishti, dhe gëzimi nuk varet nga rrethanat. Ne mund të kemi të gjitha gjërat. Ju këtë mëngjes mund të keni të gjitha gjërat që ju dëshironi, mund t'ju plotësohen të gjitha dëshirat dhe me lënë t'ju them unë që ju nuk do të jeni gëzuar, nuk do të jeni kënaqur. Nuk keni as i pari as i fundit që ju ka ndodhur kjo gjë. Por nëse kemi gjithçka, por nuk kemi Jezusin, do të jemi gjithmonë në kërkim të Jezusit. Por nëse gjejmë Jezusin, mbaron kërkimi jon. Kur gjejmë Jezusin, mbaron kërkimi jon. Nëse ju jeni akoma duke kërkuar për të qenë kënaqur, për të qenë gëzuar, ju nuk e keni gjetur Jezusin. Sepse Jezusi është gëzimi. Dhe kur ju të njihni Jezusin, do ndaloni së kërkuari diku tjetër për gëzim. Jezusi është gëzimi ynë. Në fakt, le të lexojmë së bashku te 2 Korintësve kapitulli 6. Pra ju ftoj këtë mëngjes të hapim Biblën pra tek 2 Korintësve kapitulli 6, vargjet 4 deri në 10. Dhe shikoni se çfarë thot apostulli Paul. Pa me lejoni të them këtë mëngjes. Apostulli Paul nuk është një orator në një katedër. Edhe apostulli Paul nuk është një person që flet nga teoria. Apostulli Paul flet nga përvoja. Çfarë ai thot e ka përjetuar. Edhe shikoni se çfarë thot apostulli Paul te 2 Korintësve kapitulli 6, vargjet 4 deri në 10. Por thot në çdo gjë thot e rekomandojmë veten tonë si shërbenjës të Perëndisë në shumë durim. Pra kush përjeton gëzim? Shërbëtorët e Perëndisë, ata që shërbejnë të tjerëve në emër të Perëndisë, në emër të Krishtit. Në shtrëngime, në nevoja, thot, në ngushtica, në rrahje, në burgosje, në kryengritje, në mundime, në pagjumësi, thot, në agjerime. Ju lutem, ju mund t'jeni këtë mëngjes dhe thoni, shiko, arsyeja pse unë nuk jam i gëzuar këtë mëngjes është sepse kam nevoja, thot, jam në ngushticë, jam i shtrënguar, kam probleme, po ndodh në pra gjithë më radh, pra në rrahje, në burgosje, në kryengritje, në mundime, në pagjumësi, në agjerime, në pastërti, në njohuri, në zemërgjërsi, në mirësi, në frymën e shenjtë, në dashuri, jo të shtirur, në fjalën e së vërtetës, në fuqinë e Perëndisë, thot, nëpërmjet armëve të drejtësisë, në të djathtën e të majt, përmes nderimit, thot, e shënderimit, përmes emrit të keq dhe emrit të mirë, si mashtrues por të vërtetë, si të panjohur por të njohur mirë, si njerëz që vdesin por jo jetojmë, si të ndëshkuar por jo të vrarë, si të brengosur por gjithmonë të gëzuar. Vëllezër, këtë mëngjes arsye pse ju nuk jeni gëzuar është se nuk keni një marrëdhënie reale dhe të vërtetë me Jezu Krishtin. Juve ju mungon Jezu Krishti. Çfarëdo gjë që ju mendoni se ju mungon, nuk do t'i jap juve gëzim. Si të brengosur, thot, por gjithmonë të gëzuar. Si të varfër, ju mund t'jeni këtë mëngjes e thonë, unë jam i varfër, dhe arsye pse unë nuk jam i lumtur, nuk jam i gëzuar se jam i varfër. E keni shumë gabim. Arsye pse ju nuk jeni gëzuar këtë mëngjes, nuk njihni si duhet Jezu Krisht, nuk njihni Perëndin. Si të varfër, por shumë veta thot i bëjmë të pasur. Të varfër thot që por dëshira e tij jeton për t'i bërë të tjerët pasur. Jezusi jetoi për të na bërë neve të pasur, apo jo? Jezusi la gjithë lavdinë e tij, la gjithë qiellin, la gjithë çka që përkiste. U lind në një grasht, u lind në një në situatë jetoi krejtësisht i varfër, por gjithmonë ishte i gëzuar. Si njerëz që s'kan asgjë, por kanë gjithçka. Ne vëllezër jemi njerëz që nuk kemi asgjë, por kemi gjithçka. Pra ne mund mos kemi asgjë dhe nëse kemi Krishtin, kemi gjithçka. Te Psalmi 42-43 psalmisti po kalon një kohë dëshpërimi. Ju mund t'jeni kaluar një kohë dëshpërimi këtë mëngjes. Ju mund t'keni rënë në dëshpërim dhe mendoni se keni rënë në dëshpërim nga gjërat që ju po kaloni. Sepse ju nuk keni diçka, por vëllezër motra me lejon të drejtohem këtë mëngjes personalisht kushdo që ju që keni rënë në dëshpërim.
E vërteta është arsye që ju jeni në dëshpërim është sepse nuk keni një marrëdhënie reale me Jezu Krishtin. Te Psalmi 42-43, psalmisti fillon t'i flas vetes dhe jo të lër veten t'i flas. Problemi shpeshherë joni është që ne lëm veten t'i flas, të na flas dhe nuk i flasim vetes sipas ungjillit dhe sipas të vërtetës, nuk i flasim vetes ton sipas fjalës Perëndisë. Pra ai flet vetë duke i kujto thot mirësinë e Perëndisë, kujto hirin e tij, kujto Perëndin thot. Gjej shpresë tek Perëndia thot dhe gëzim. Ai thot vetes, shpreso tek Perëndia. Pra kur ne jemi në mes të dëshpërimit, pra ne duhet të kërkojmë Perëndin, sepse Perëndia është gëzimi i vërtetë, është shpresa jonë e vërtetë. Pra kur kemi Perëndin, atëherë kemi shpresë. Ne kemi nevojë thot të predikojmë ungjillin vetes. Edhe siç thot Martin Lloyd Jones, në vend që dëgjojmë veten thot, le të dëgjojmë Perëndin ta flas përmes fjalës së tij. Le të ndalojmë vëllezër e motra së dëgjuari reklamat, telenovelat. Ndaloni Facebookun, edhe nga të krishterët, që përhapin ungjill që shpesh herë është ungjill që s'është i vërtetë, ungjill i prosperitetit që quhet ndryshe. Ndaloni së dëgjuari veten tonë, dëgjoni fjalën e Perëndisë, dëgjoni Perëndin, ai do t'ju bëjë të gëzuar. Në fakt, në faqen e parë të buletinit ju keni gjithashtu një citim nga Jezusi, që unë e kam vënë. Po të zbatoni urdhërimet e mia, thot, po të qëndroni në dashurinë time, sikurse unë i zbatova urdhërimet e Atit tim dhe qëndroj në dashurinë time, në dashurinë e tij. Këto gjëra jo kanë thënë që gëzimi im të qëndrojë në ju dhe gëzimi juaj të jetë i plot. Pra, Jezusi thotë qëndroni në dashurinë e Atit, zbatoni urdhërimet e mia dhe do të njihni gëzimin tim. Këtë mëngjes arsye pse ne nuk po e përjetojmë gëzimin e Perëndisë është sepse ne po ecim si mbretër të jetës tonë, si Zot të jetës tonë dhe nuk po dëgjojmë Jezusin, nuk po ecim sipas fjalës së Jezusit dhe po bëjmë siç duam ne dhe themi Perëndisë dhe ankohemi Perëndisë. Perëndi, unë nuk jam i gëzuar këtë mëngjes, unë nuk jam i lumtur. Megjithëse shtegun e kemi zgjedhur vetë, drejtimin e kemi zgjedhur vetë, ne bëjmë siç duam vetë dhe përsëri ankohemi Perëndisë me fjalë ose pa fjalë, unë nuk jam i gëzuar këtë mëngjes. Pse? Po unë dua dhe mëkatin, po edhe dua dhe gëzimin. Dua dhe të bëj siç dua vetë, edhe dua gëzimin, por të dyja nuk mund t'i kesh. Ose do të dëgjojmë Jezusin dhe do të kemi gëzim, ose do të dëgjojmë veten tonë dhe do kemi dëshpërim. Pra le të mos lëm pas dore vëllezër e motra fjalën e Perëndisë. Jezusi tha, nuk jeton njeriu vetëm me bukë, por nga çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë. Arsyeja pse ju nuk jeni mbase gëzuar këtë mëngjes është që ju nuk po jetoni sipas fjalës së Perëndisë. Ju nuk po lexoni fjalën e Perëndisë. Ju po ecni sipas fjalës tuaj. Ju po dëgjoni veten tuaj. Ju po jetoni për veten tuaj. Ju po jetoni për dëshirat tuaja dhe duke menduar që duke jetuar për jetoni për dëshirat tuaja, ju do të jeni gëzuar. Por Jezusi thotë, nëse do të jesh i gëzuar, nëse do të njohësh dëshirën, gëzimin tim, ai thotë, mohoje vetveten, më ndiq mua dhe unë do t'jap gëzim. Unë jam gëzimi jot. Edhe ai tha, kush do ta ruaj jetën e tij për veten e tij, për të kënaqur veten e tij, për të bërë dëshirat e tij, ai do të humbas jetën e tij. Por ai thotë që do ta dorëzoj jetën e tij mua, që ai ta jetoj jetën sipas fjalës time, sipas dëshirës time, sipas asaj çfarë unë i tregoj atij, ai do ta fitojë jetën. Ai do ta fitojë jetën. Pra këtë mëngjes, nëse jeni ndjekës i Krishtit, ndaloni së ndjekur i veten tuaj. Ndaloni së dëgjuar i veten tuaj. Ktheuni nga vetja juaj. Lini veten tuaj. E jeni të fjalën e Perëndisë. Dëgjojeni fjalën e Perëndisë. Perëndia thotë, "Më dëgjoni mua", thotë, "dhe do të jetoni." "Më dëgjoni mua", thotë, "dhe do të keni gëzim." Edhe unë juftoj këtë mëngjes në mënyrë që ne të njohim gëzimin e Perëndisë. Çdo ditë le ta lexojmë fjalën e Perëndisë. Le të këndojmë madje këngë frymërore. Le të njohim pra gëzimin e lutjes, pra duke lutur për njëri-tjetrin, duke lutur për veprën e Perëndisë, pra duke përmbushur misionin e tij, gjithë më radh, duke vënë qendër Krishtin. Kur vëmë qendër Krishtin, kemi vënë të tjerët në qendër të jetës sonë, kemi bërë misionin e tij dhe lavdinë e tij. Prandaj juftoj këtë mëngjes ta heqni veten tuaj nga qendra e jetës tuaj dhe të vëni Jezu Krishtin në qendër të jetës tuaj. Do ta ndërpresim këtu, nuk do ta mbarojmë predikimin.
Do të vazhdojmë elementet e tjera, I kërkova leje Benit, edhe më njohës Benit që më dha leje, që të vazhdojmë predikimin pjesës tjetër. Beni do të shtyhet një javë predikimit e Filipianëve 1:9-11, por mendova që jemi në verë, mos ju mbaj shumë gjatë, por shpresoj që këtë mëngjes ne jemi duke dëgjuar ose jemi penduar duke kthyer te Perëndia për dëgjuar atë, për të dëgjuar çfarë I thotë dhe të jetojmë përmes Krishtit. Le të lutemi së bashku. Atit dashurinë e falënderojmë këtë mëngjes. Atë na fal neve këtë mëngjes. Atit dashur na fal neve këtë mëngjes. O Perëndi, fali bijtë tu që janë këtu në mëngjes. Fali o Zot sepse ne nuk kemi besim tek Ti, o Perëndi. Fjala jote o Zot që Ti je gëzimi ynë. Ti je kënaqësia jonë. Të njohësh Ty nuk ka kënaqësi dhe nuk ka gëzim dhe nuk ka lumturi më të madhe. O Zot, por megjithatë ne nuk e besojmë atë. Ne besojmë gënjeshtrat e vetes tonë, ne besojmë gënjeshtrat e djallit, ne besojmë gënjeshtrat e botës, besojmë edhe gënjeshtrat edhe shumë të krishterëve që hiqen si të krishterë, por vetëm të shënderojnë emrin e Krishtit. Edhe o Zot, unë lutem këtë mëngjes që Ti do të na japësh pendim. O Zot, ki mëshirë për neve, dhe për hir të Krishtit, dhe për hir të lavdisë së Ti, o Zot, lutem që ne do ndalojmë së kërkuari për gëzimin dhe kënaqësinë diku tjetër, në vend se ta kërkojmë te Krishti. Unë lutem o Zot që Ti mëngjes do të na japësh të pendohemi. O Zot, unë lutem këtë mëngjes që do më japësh hir që unë të pendohem. O Zot, ne themi me fjalë që njeriu nuk rron me bukë, por nuk rron vetëm me bukë, por nga çdo fjalë që del nga goja jote. O Zot, ne themi që e besojmë këtë gjë, ne themi që Jezusi është gëzimi ynë. O Zot, por ne kërkojmë gjërat e botës. Ne kërkojmë gjërat o Zot e kësaj bote, kërkojmë kënaqësitë e kësaj bote, kërkojmë të kënaqim njerëzit, nuk kërkojmë të kënaqim Ty, nuk kërkojmë të bëjmë vullnetin tënd, nuk kërkojmë të bëjmë atë që është drejt përpara Teje, Perëndi, dhe pastaj ne ndjekim rrugën tonë, dhe pastaj ne qahemi Ty, u qahemi njerëzve të tjerë. Si ka mundësi që më ka lënë Perëndia, si ka mundësi që më ka lënë nga braktisur Perëndia, si ka mundësi që të ndodhin këto gjëra. O Perëndi, ki mëshirë për mëkatarët. O Zot, ki mëshirë për gjithë secilin prej nesh këtë mëngjes. Na fal o Perëndis që ne të trajtojmë Ty si një leck që ne fshim këpucët kur na janë bërë këpucët pis. Edhe që ne vim te Ti vetëm kur kemi probleme të rënda, vetëm kur kemi vështirësi, o Zot, të trajtojmë si një gjë pa vlerë. Kur Ti je vlera më e madhe. O Zot, ki mëshirë për ne këtë mëngjes. Jep o Zot secilit që është këtë mëngjes të pendohen. Me jep mua Zot të pendohem. Ti je kënaqësia e vërtet, Ti je gëzimi i vërtet. Si mund ta kërkojmë këtë diku tjetër? Si mund o Zot ta kërkojmë diku tjetër? Ki mëshirë për këtë kishë, ki mëshirë për mua. O Zot, kthej zemrat tona tek Ti. Ti je kënaqësia e vërtet, Ti je gëzimi i vërtet. Si mund të besojmë djallin edhe jo Ty, si mund të besojmë veten edhe jo Ty. Si mund të jetë e vërtet kjo, Perëndi? O, sa mëkatarë të mëdhenj që ne jemi, por Ti je një shpëtimtar i madh. O Zot, si mund të ndodh këtë mëngjes, o Zot, që dikush shikon Facebookun, o Zot, është më rëndësishme për ta Facebooku se sa fjala jote. Thonë që ndjekin Krishtin, o Zot, por ndjekin më shumë Facebookun. Çfarë ndodh në Facebook, o Zot? O, ki mëshirë, o Zot, për mëkatarët këtë mëngjes. O, Ti je i mëshirshëm dhe Ti i hirshëm. Ti je i mëshirshëm. Ata hiqen, o Zot, dhe jetojnë vetëm para Teje. Duan, o Zot, marrin gjëra toksore dhe jo gjëra qiellore. Jetojnë për veten e tyre, o Zot, për punën, për familjen e tyre, dhe vinë në kishë, o Zot, sa për të dukur bukur, për dhënë një buzë qeshje të shtirur, edhe pastaj largohen prej këtu edhe vazhdojnë jetën e tyre mëkatare pa u penduar. O Zot, ki mëshirë për këta njerëz. Ki mëshirë për mua, Zot, që ne jemi hipokrit. Edhe lutem, o Zot, për pendimin e hipokritëve këtë mëngjes. Ki mëshirë, o Zot, për kishën tënde. Kjo nuk mund të jetë kisha jote. Ki
Ki mëshirë, Zot, këtë mëngjes. Ne hap hir të pendohemi. Ki mëshirë për ne. Në emrin e Krishtit lutemi. Amen. Okay. Mirë, këtë mëngjes që kemi paralajmëruar, do të kemi një pak gëzim, edhe në pasaj do të kemi një antarësim. Do dy antarësime, domethënë, Johana dhe Bestari. Kështu që do doja të ftoja Johanën të vitë ndaj dëshminë e saj, dëshminë pra kemi mundësi të dëgjojmë se çfarë Zoti ka bërë në jetën e saj, se si Zoti e ka shpëtuar. Dhe japim lavdi Zotit së bashku për punën që ka nisur në jetën e saj dhe do ta përfundoj. Edhe le ta dëgjojmë së bashku dhe le të mrekullohemi me hirin e Perëndisë në jetën e saj. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Joana, jam shumë e gëzuar dhe shumë mirënjohëse Perëndisë sot që me hirin e tij unë do të pagëzohem. Kjo është dëshmia ime. Perëndia ma bëri të njohur veten e tij tek mua përmes fjalës së shenjtë. Ai më shfaqi në jetën time shpëtimin në veprën e birit të vetëm lindur. Jam ahnitur nga gjithçka Perëndia krijoi në 6 ditë. Çdo gjë e krijuar nga ai është një mrekulli. Çdo gjë shpall veprën e duarve të tij, hynin, cilësinë e padukshme dhe fuqinë e përjetshme. Ai është një Perëndi përjetësisht ekzistues në 3 persona, Ati, Biri dhe Fryma e shenjtë, dhe të 3 meritojmë në mënyrë të njëjtë adhurimin edhe përuljen më të madhe nga ne. Nga Perëndia, mua më ndante mëkati mosbindje si trashëguar nga etrit Adami dhe Eva. Unë kuptova që kam lindur në mëkat dhe jam rritur në mosnjohjen dhe në adhurimin e Perëndisë. Duke mos ditur qëllimin përse isha krijuar, isha fokusuar tek vetja ime, si të plotësoja dëshirat e mia, si të arrija ëndrat e mia dhe nuk po adhuroja Perëndin. Ndërsa Ati më kishte krijuar në mënyrë të mrekullueshme, edhe më donte me një dashuri të madhe, ndërsa Jezusi kishte vdekur në kryq për faqe të mëkateve të mia, unë isha dhe po jetoja në padituri dhe duke mos e adhuruar atë. Por Perëndia duke treguar hir, është gjithçka prej hirit të tij, jo prej veprave të mia. Nuk kam bërë asgjë, nuk e kam kërkuar, nuk e kam dashur, ai më tërhoqi, ai më deshi. Me ndihmën e Frymës së shenjtë, mora vendimin të pendohesha dhe të besoja në të vetmin shpëtimtar të botës, Zotin Jezu Krisht, birin e Perëndisë. Ai më shpëtoi dhe po më tregon udhën dhe qëllimin e jetës së shenjtë. Jezusi shenjtroi veten që unë të jem e shenjtëruar në të vërtetë. Mëkatet e mia u dënuan në vdekjen e tij dhe u falën në ringjalljen e tij. Ai më bëri bion e më të lartit Perëndi, më bëri pjesë të trupit të Kishës, më fali jetën e përjetshme dhe unë me gëzimin më të madh në zemër do t'i shërbej Atit çdo ditë. Edhe do përulem çdo ditë që të lartësoj emrin e tij. Për Perëndin, për herë të parë kam dëgjuar nga babi im, i cili më tregonte histori se si Perëndia e ka ndihmuar në raste të ndryshme dhe si ka qenë ndihma e tij. Gjithashtu përpara 4 viteve, një vëlla në Krishtin Artioni ka ndarë ungjillin me mua dhe jam shumë mirënjohëse për të. Gjithashtu jam mirënjohëse për pastor Gencin, për pleqët e Kishës, për të gjithë vëllezërit dhe motrat që kanë qenë gjithmonë një inkurajim edhe kanë ndërtuar gjithmonë në Krishtin për mua dhe më kanë dhënë shumë gëzim. Te Perëndia është shpëtimi im, kështjella ime e fortë dhe streha ime janë te Perëndia. Ai është Zoti i lartësuar i lavdisë dhe Zoti që do të mbretërojë gjithnjë përjet. Sot unë i shpall Kishës dhe gjithë botës që Zoti Jezu Krisht është Zoti dhe shpëtimtari i jetës time. Amen. Mirë, do të bëjmë pak gëzimin dhe pastaj do të japim mundësi Johanës që të ndrohet dhe pastaj do të bëjmë ndërsimin.
Që do të kontrolloj ekran. Do të jara. Johanna nuk I kemi nxehur aq shumë, se nuk ka shumë mëkate, ai shumë bla dhe këto që kanë shumë mëkate nxejnë shumë. Kështu a? Po. Ja kanë ndodhur një herë që e kemi nxehur shumë, apo jo? Po. Për dallonin do. Mirë, I gati. Disa kanë frikë që nuk do të nxjerrë përsëri, që sigurohen që mbaj mend njërin që më pakzoja, kishte kapur kaq fort këtë pjesën këtu nuk e shoh, thoja unë dorë futet, nuk e shoh këtë frikë se nuk do ta nxjerr ka. E mbante një dorë për jashtë. Një anë nga krau tjetër. Okej, mirë. Johanna, kam privilegjin dhe kam kënaqësinë dhe gëzimin, si vazhdueshme sonde, vazhdoj në emër të Atit, të Birit, të Frymës së Shenjtë. Du minuta që s'kem. Mirë, ndërkohë Sart do të afrohesh këtu, apo do rish aty ku nxet? Okej, jo. Mund të afrohesh këtu që të afrohet edhe Johanna, që të shikojnë disa që nuk të shikojnë aty kur thua po, se disa mund thotë që s'ke thënë po edhe mund të kenë ndonjë kundërshtim. Ose këtu. Mirë, është vërtet një mundësi e mrekullueshme të shohim se çfarë Zoti kishte bërë në jetën e Johanës, por edhe të bestarit, jemi gëzuar që bestari dhe Johanna do I bashkohen Kishës Hirit. Është një mundësi që ata të kenë një marrëdhënie më të afërt me Kishën edhe që mund të shtrohen me njëri-tjetrit dhe të kenë mundësinë të shërbejnë. Kjo është mundësi shumë e mirë. Po presim disa momente për ka në një tjetër që do të bakzohet, uj ka. Urdhë? Sot po qa? Ja, unë s'pakzojmë, o të pakzojsh ti pastaj. Dhe më thënë, do të pakzoj Beni, jo unë të ra. Kështë që ndoni mirë. Të shpjegoj sa pakzimi, thot Beni. Pakzimi është një mundësi, domethënë, për besimtarët të dëshmojnë për atë çfarë Zoti ka bërë, por është një dëshmi publike që ata kanë lënë jetën e vjetër të mëkatit, që ndjekin veten e tyre si Zotin dhe shpëtimtarin e vetes tyre, edhe vinë te Krishti si Zoti dhe shpëtimtari I tyre. Pra, është një gjë e mirë për të kujtuar që para se ne të vinë te Krishti, ne besojmë që Zoti jemi ne dhe shpëtimtari jemi ne. Pra ky është ndryshimi midis krishtërimit biblik dhe krishtërimeve fetare apo edhe feve të tjera që sipas feve
njeriu është shpëtimtari i vetes. Pra njeriu bën vepra të mira, përpiqet të jetë një njeri i mirë, edhe në këtë mënyrë ai shpëton veten e tij. Pra ky është shpëtimi i fesë, i moralit edhe i kështërimit fetar. Pra njeriu është shpëtimtari i vetes. Edhe njerëzit që jetojnë për veten e tyre, pra edhe njerëzit që s'janë fetar, pra besojnë që janë shpëtimtarë të vetes tyre. Edhe ata përpiqen të jetojnë një jetë sipas mënyrës së tyre, dhe besojnë duke jetuar në atë mënyrë ato po shpëtojnë veten e tyre. Pra gjithë njerëzit ose besojnë te Krishti si Zot të shpëtimtarit tyre, ose besojnë te vetja duke qenë ata Zot të vetes tyre dhe shpëtimtar të vetes tyre. Por e mrekullueshme është që Perëndia vet ka ardhur në botë na shpëtojë në mëkatarët, ne nuk kemi drejtësi. Drejtësia jonë është si një letës këndotur, thot Bibla, nuk vlen për asgjë. Edhe vetëm me anë të Krishtit që është drejtësia jonë, ai ka jetuar jetën që ne duhet jetonim përpara Perëndisë, një jetë të përsosur që ne nuk mund ta jetojmë kurrë. Pra në mënyrë që një njeri të pranohet përpara Perëndisë, duhet të ketë jetuar një jetë pa mëkat. Po, është vërtet, që një njeri të shpëtohet, duhet të ketë jetuar një jetë pa mëkat. Problemi është që asnjë njeri nuk mund të jetojë pa mëkat, apo jo? Dhe i vetmi person që ka jetuar një jetë pa mëkat, që është bindur Perëndisë në mënyrë të përkryer, është Jezu Krishti. Dhe ai u bind jo për veten e tij, po për neve. Ai u bind në mënyrë të përkryer gjithë ligjit të Perëndisë, deshi Perëndin me gjithë zemrën, gjithë shpirtin, gjithë forcën, në çdo moment, në çdo sekondë të jetës së tij, dhe kjo na është quajtur sikur e kemi bërë ne. Dhe nga ana tjetër, ai mori përsipër vdekjen tonë në kryq, ne meritojmë dënimin për mëkatet tona, dhe Jezusi vdiq në kryq duke u dënuar në vendin tonë si kriminal, si mëkatar. Perëndia derdhi zemërimin e tij mbi të në mënyrë që ai të shlyente dënimin për mëkatet tona. Pra ai mori dënimin tonë, mori mëkatin tonë dhe ne morëm drejtësinë e tij. Dhe kjo është çfarë ndau Johana këtë mëngjes. Që ajo kuptoi që ishte mëkatare, ndarë nga Perëndia, pa Jezu Krishtin, pa një shpëtimtar në botë, ajo besonte te vetja, te shpëtimi i vetes, nga vetja vet, jetonte për vete, edhe mëkati në vetvete është thjesht që ne jetojmë si Zot të vetes tonë, ne jetojmë sipas dëshirave tona. Pra sepse shpesh njerëzit çfarë mendojnë? Njerëzit mendojnë që mëkati është të vjedhësh, të vrasësh apo të gënjesh, rënd, se në fakt të kohët e fundit gënjeshtra kalon kështu shumë lehtë. Po sidomos këta politikanët e sotëm, edhe djeshmit, që gënjen sy për sy, por në fakt nuk skuqen. Por nuk është problemi tani fokusohemi te ata, por fokusohemi e kemi thënë te vetja jonë që edhe një herë mëkati është që ne jetojmë sipas dëshirave tona. Prandaj Jezusi na fton, nëse do të bësh një ndjekësi im, çfarë duhet bëj? Duhet mohosh veten, që do thotë mohosh dëshirat e tua, të ndjekish Krishtin deri në vdekjen, pra edhe nëse kërkon në vdekjen tënde. Pra ti je i gatshëm, pra je një njeri që bëhet i krishterë. Pra lë veten e tij, lë jetuari për veten e tij, lë jetuari për dëshirat e tij, lë dëshirat për të shërbyer vetes së tij dhe vjen te Krishti për të ndjekur Krishtin, për të ndjekur dëshirat e tij dhe për të bindur atij dhe për të bërë vullnetin e Perëndisë, dhe ky është gëzimi i vërtet, kjo është kënaqësia e vërtet. Kjo është kënaqësia e jetës. Jezusi tha, ushqimi im i vërtet është të bëj vullnetin e Atit tim. Jezusi pikërisht e bëri vullnetin e Atit, jetoi për ne dhe vdiq për ne, dhe ai vazhdon të ndërmjetësojë për ne. Prandaj ftoj këtë mëngjes, nëse ju jeni këtu edhe ju besoni te vetja juaj, ju besoni se jeta është të jetosh për veten tuaj, për kënaqësinë tuaj, të shërbeni vetes tuaj, bëni gjërat tuaja, të jetoni sa më rehat, jeta të shkojë mirë, gjërat e mirë, është një jetë krejtësisht e kot, një jetë e pavërtet, është një jetë e gënjeshtërt që premton, por nuk jep asnjëherë atë. Jeta e vërtetë është të njohësh Perëndin, Atin dhe Birin që ai ka dërguar, që na jep neve përmes Jezu Krishtit. Kjo është jeta e përjetshme. Pra ju ftoj këtë mëngjes, nëse ju besoni te vetja juaj,
Ju besoni që jeni një njeri i mirë, jeni i mirë sepse jeni më të mirë se sa të tjerët mbase. Pra mendoni se jeni i mirë sepse gjeni personin më të keq, edhe mendoni se jeni i mirë. Unë juftoj të pendoheni nga vetëdrejtësia juaj, besoni në Krishtin.